bëjë dhe një hërthirje për një iniciativë më të shtuar të strukturave të policisë apo dhe të prokurorisë për të identifikuar, për të vënë përpara përgjegjësisë ligjore që të gjithë autorët e zjarrvënieve që shpesh herë rezultojnë dominus në përqindjen e iniciativave për këto zjarre. Të filloj një farë ndërgjegjësimi i gjithë qytetarëve, të kuptojnë qartë se çdo veprim apo zjarrvënie do të dojë reagimin e menjëhershëm të qytetarisë. Përcjellja e informacionit dhe reagimi qytetar është i domosdoshëm. Me një bashkëndim dhe një bashkëveprim më intensiv të forcave të policisë me komunitetin, me pushtetin vendor, duhet një eficiencë më madhe lidhur me identifikimin dhe vënë përpara përgjegjësisë se këtyre zjarreve që pasojat më pas janë katastrofike.